Fituesi këtij viti është shkrimtari Fatos Kongoli. Vërtet shumë i gëzuar, bile do thoja i lumtur që marrë këtë çmim sonte. Një miku im më tha një ditë që ndoshta për ty çmime të tilla tashmë nuk ka rëndësi sepse ke marrë shumë çmime. I thash që nuk është vërtet, do të tregosha hipokriti nëse do thoja që nuk dëshiroj të marrë përsëri çmime sepse diçka e tillë është të jep kuptosh se je vazhdimisht në lojë. Edhe dhënia e këtij çmimi për mua është një inkurajim vërtet shumë i mirë sepse më lë të kuptoj që jam në lojë edhe mund të vazhdoj të luaj përsëri. Faleminderit. Faleminderit.